Jaku jemi për to artistet dy dashur miq. Ne që ne jemi gjithë shenja të ndryshme, na thoti çik zotnia se çfarë fati do kemi. Ja ka bërë Nevinës dhe po del çdo gjë. Nevina si ndahet? Mua çfarë më tha? Ty po tregoj vetëm një pjesë, Jorgo, jo të gjitha. Jo të gjitha për publikun, pse ti din të gjitha? Hajde Jorgo, çatë tetorin na pret. Çatë tetorin na pret. Tetorin e fillojmë me një eklips, eklipsi diellor. Mm-hmm. Eklipsi diellor që ndodh në Peshore. Mm-hmm. Por me qësi fillojmë me shenjën e dashit, edhe dashi ka përballë nëse ka mundësi kamera, këtu kemi japra dash Peshore. Këtu do thot mundësi japra ndryshime, vendime dhe shumë të rëndësishme për dashin. Dashin në rastin konkret do të thot mundësi dhe rëndësi për atë që do të bëj. Në fushën e dashurisë do të kesh shumë kujdes sepse ky tetor ka dhe spec brenda. Të vjen ti që të tresh dash. Do të jenë të vëmendshëm. Shumë kujdes, mos u nxito në marrje vendime. Vjeks. Sa mirë ka gjën. Sepse us do të ndajmë këtë tetor ti. Eklipsi diellor për shumë raste ta kuptoj shumë njerëz që të kuptojnë pak astrologji, do të thot pastrim, nuk do të thot probleme. Je në rregull, do të thot në rregull. Të ndryshme. Bas dashit. Demi thot, më lër pak kohë që të bëj të ndihesh superior në fushën e punës, në role drejtuese. Pra, mundësit janë shumë të mëdha dhe mund të arrijet majat në çështje që kanë të bëjnë me vendime të rëndësishme, sepse kemi të bëjmë me ndikimin e Merkurit dhe të Saturnit në kënd që jep mundësi shumë të mëdha në udhëtime. Dashuria, aja dhe zheja. Jeta do udhëtoj, Manush. Jeta do udhëtoj. Binjakët. O, baba. Ndikimi i Merkurit në këtë tetor. Sepse binjakët kanë ndikimin e Mërkurit shumë të madh se jep një mundësi, një shtys. Disa prapaskena që e ndër binjakëve dhe duket se tani vjen momenti për të rregulluar gjërat dhe ka një të drejtë. Drejtësia drejtësi nuk ka, por luma që ka binjakët e kanë dhe do të arrin qëllimin. Po ti morë vesh që është Nevina fillove tani. E rregulloj me binjakët, me mik. Po bën gati 3-4 vjet që është bërë parashikimi dhe më bën. Prap se prap ndodhet mes nesh. Ecim, shenja tjetër. Dashuria. A kemi dashurinë për binjakët? Binjakët, dashuria binjakëve. Kan mundësinë dhe rëndësinë, komandojnë, jo i komandojnë. Pra kanë të drejtën e tyre dhe kanë kuptimin mes dy palëve. Gaforia. Kemi kuptimin mes dy palëve. Gaforia. Për gaforet, megjithëse kanë. Ka kemi gafore këtu. Ndikimin më të madh që kanë bën me Hënën, sepse Hëna është guvernatori i gaforës, ku do të thotë një çështje e rëndësishme zgjidhet, një dokument që mund të merret, do të ketë shumë kujdes sepse bëhet fjalë për çështje ligjore dhe e fitojnë. Kurse në biznese, në çështjet e udhëtimeve do të kenë shumë kujdes dhe për ato që duhet bëjnë do të jenë të matur, mos të nxitojnë. Dashuria. Motoja për sa përket këtij muaji do të thotë eci avash sepse nxitoj. Po. Dashuria. Lëm zot rroj. Si? Lëm zot të rroj. Lëm zot të rroj. Pozitive. Që nga pozitiva, okay. Koha. Pse u gëzove ti, mos e kjo? Jo, jo. Është koha e art. Mund ketë tanë të nga fore, mund i bëjmë parashikim të jo, ju vini ditën sa, po jo sot. Ecë Luanët. Luanët. Kush është Luan? Për Luan. Ja ku ke Luan, ja ku është Luani. Luanët. Edhe rënë me ke Luanë. Atëre. Pra ne u marrëm veshun. Jep lajme bombastike. Ndryshime punë 1. Opa. Do ndryshojnë sepse e presin. Ciao, Manu. Një dokument që e presin, e marrin të 10 ditë të dytë. Do, në lidhje me karrierën, është momenti më i mirë i mundshëm dhe koha e artë që fillon mbas datës 15 tetor e në vazhdim, kur është një moment ideal dhe perfekt. Por duhet të kenë kujdes në lidhje me çështjet e dashurisë, sepse duhet të kuptojnë se dashuria është dashuri dhe jo për kaluar momentin dhe kohën, por jetën. Lidhje solide bën mbas datës 17 deri në datën 28 kur është një harf kohor. Perfekt. Morë vesh Rena. Po deri 17 orë shpiu. Unë jam pa fikë dashuria e këtij ditë. Vetëm shumë të datën, po unë jam me datën. Erika çka kishe dashuria e çfarë? Unë jam me datë. 17 me 20 duhet gjesh nuse. Do ju ftoj, do kisha shumë dëshirë që të vinit më dëgjoni një herë se nuk ke ftuar herë për muzikë në zemër. Po në datë 11 jemi ke Tekno, si quhet ajo? Teknosfer. Teknosfer Eliamin datë 11 që të gjithë ju presim atje, bëjmë dhon. Vazhdo. Hajde një çik muzikë elektronike që ti. Muzikë elektro. Aromat e mira janë shishe të vogla. Kuptojeni? Aromat e mirë janë shishe të vogla. Aromat e vogla shishe të vogla. Është rëndësia. Edhe pse keni pasur probleme në lidhje me çështjet personale, por marrin zgjidhje një çështje, një dokumentacion që pritet të merret dhe është momenti i duhur në nga data 7 tetor. 22 është aja dhe zheja të dom kujtoni dhe gjithatë që na ndjekin në top channel kurtuar dhe është diçka shumë e madhe
që do të thotë ndikime, do të thotë pozitivitet, do të thotë e padrejtësitë që janë bërë, zgjidhen. Ah, pra, po dashuria, dashuria, fillime të reja. Edhe pse ka pasur një stuhi virgjëshat, një stuhi shumë të madhe, por e kanë zgjidhur pikërisht në vitin që lan pas, por dhe në muajin shkurt të 2024. Tani ku e ditë ky ata stuhi tonë? Nuk e di ku e. Po si gjen ti? Ma shumë telefoni aty i pash një edhe me një zemër. Mos duke mund, shumë njerëz me stuhi duket. Unë e tregoj atë. Po çfarë do nisi? Çfarë të re do nisësh ti? Jo lejt vjetrën të marrë tërë. Sepse un kam hartën e tetorit këtu. E kam qartë, pas ta kuptoni, ja. Kur do ndodhi kjo në tetor? Se kuptoni çfarë do të thotë, çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të thotë ka dashurinë ai? Po peshi dhe peshore në vlla, profesor. Do dalë me ndikime favorite. Është peshor ja shakripi, shigjetari pastaj. Peshoret, peshoret. Kush është peshoret? Peshoret. Edhe pse ndodhet eklipsi diellor në peshore më datën 2, po, u jep mundësi dhe drejtësi për ata që kanë pasur probleme me pasurit paluajshme, që është aja dhe zhe tani zgjidhet, po? Apo këta që janë me, në për kadastra ose në përse natyre, nga data 4 deri me datën 13 është harku kohor pozitiv që mund të zgjidhin problemet e tyre në këtë tetor. Ky tetor barazohet me 2018-2020, ku kanë qenë çështjet problematike, por atëherë zgjidhen sot dhe është kjo periudhë e tetorit, po, ku do të zgjidhen. Dashuria si e kanë? Dashuria për peshoret është momenti më perfekt, por sidomos me dash, me shenjë zjarri, por pse jo me shejtoke me bricjap? Pra, një dash do lidhet me një bricjap. Peshora lidhet me dash, por dhe me bricjap. Jemi qartë. Ka mundësi. Hajde të gjej dashën bricjap. Apo jo po të falem se apo ty. Planetat atje. Kontroll. Për atë punë insisto. Dije faru. Jo, sa në gjej dashën bricjap. Jo, më pyet ti falem. Do gjej atë këshë i kemi. Dash dhe bricjap për Danielin. Kaq për moment. Po pse jo? Hajde hapës tjetër prapë. Akrepi. Akrepi gjithmonë. Alba. Të kuptojnë diçka. Edhe ti akrepi. Akrepët, akrepët flasin me sy, nuk flasin me fjalë. Një, e të vogli. Pra paskena që ndoste, akrepët vjen momenti i zgjidhjes dhe i hapjes së rrugëve të reja. Dhe momentet perfekte dhe ideale i kanë pikërisht në këtë muaj tetor, ku do ketë kohë zgjatje në vitet që do vinë. Është momenti i duhur që fillon tani. Po ti më the një herë ka shumë në nëntor. Me lekët si e ka akrepit lutë. Po tani vetëm po vjen nëntori. Tetori, po flasim për tetorin. Në edhe në teshë në janar të 2025 në shon jetë ajime. Nga ta një fillon gjëra të pozitivitet. Me lekët si e ka akrepit dhe pasaj për dashurin. Me lekët as ta zbarohet e ka akrepit. E kanë këta këta. Qa kanë, qa kanë? As kanë, as mbarohet. As mbarohet, e mirë hapë shqiptarë. Problematike situata. Në lidhje me disa çështje të vogla i mbyllin këto ditë të javë, domethënë javën e parë të tetorit, sepse është një moment shumë jo, në situatën time do të zbuloj partneri im çfarë shenjë horoskopi ka dhe atë ta pyesë si do të jetë nga çështja financiare. Do të shikoj detaje. As mos të mos e vramë një fare të them të bëna më shumë. Inshallah të bëj dashuria, dashuria për akrepin. Për dashuria për akrepin, akrepin. Shikojmë, shiketojmë dhe rregullojmë. Ah, okay. Po nuk flasim. Pas ka shigjetuar dhe rregulloi. Kundërshtohet tani çoku kundërshtohet, se martohet ka çoku kundërshtohet. Martohet ka pasur me kundërshtohet. Jo, jo, na ka mbetur qevi vetëm ne çoku kundërshtohet. Jo, ai nuk dua ta kundërshtoj. Kundërshtoj lëvizje me planetë. Ja, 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 2017-a, 2021-i, në problematika më të mëdha pa drejtësi që janë bërë, janë zgjidhur në fund të 2023-it, me të drejtën e tyre, dhe 2024-a është koha e artë për ta mërmarrje vendimesh të rëndësishme në kohën e duar. Ky tetor është tetori më i mirë dhe më ideal, sepse presi një lajm fantastik, ku do ta marrin? Qa lajmi i pret, në tregoj? Po pse do të tregojmë sekretet ty tash? Jo, jo personalisht. Dashuria, dashuria punës. Se tregon në lidhje me dashurinë. Është gjetara jo. Nisi e arta që janë tani në këtë tetor, është tetori është kripa dhe piperi. Është ndikimi më favorit dhe koha më e mirë e mushë për të gjithë shigjetarët që do të arrin majat në fushë. Shigjetar hap në sy dhe bën gjem zakonisht. E kënaqë e rikë, në shkatrove farë. Po pra. Lasë për shqiptarë në përgjësi, po me njësë është në studio. Je, me që panel. Bardo me qenjë të tjera. Ska më. Peshi do më. Bjojtë të bërësjapët. A, bërësjapët. Bërësjapët. Po jo, jo. Bërësjapët. Bërësjapët kanë dy gjëra kryesore. Kemi bërësjapët të ja. Kanë ndryshimin e punës, po, një,
marrë vendime të rëndësishme nga një keq interpretim ose një çështje prone e fitojnë gjyqin në muajin tetor, mbas datës 15 lutje, ku është koha më e artë e mundshme dhe stabilizimet dhe marrë vendime të rëndësishme. Në kohë në lidhje me dashurinë do bëjmë pak kujdes metafore sepse mund të ketë diçka që nuk shkon, por duhet të zgjidhin problemin. Ujorën. I futen mendime ti. Reneja, Kristi, po shofi dhe një këtu. Ka nga Instagrame, duke i kontrolu sheja të horoskopit. Ujorën, janë Kristi po më nëmë shetë shishën. Ujorën, këtë që rëndësishme. Do të thotë, po. Ujorët kanë vetëm udhëtime në muajin tetor që do të marrin vendime të rëndësishme në largësi. Një lajm që marrin është çështja ambasade, është çështja dokumentacioni, sepse ujorëve ju shkon shumë Anglia dhe Amerika. Me shumë me mund, shikojnë të kujtoni se ka një shumë madhe në këta aspekt. Qa e kemi po, e kërë? Po, ujorët e kanë këta. Dashuria, dashuria është mbarësia për ta në këtë periud dhe është momenti më i mirë i mundshëm. Atëherë kush ka ngel? Peshqit. Peshqit. A, shqy qëllja ku e ke. Për sa të lutë, për qëndro mirë. Për në fund. Hajde, për qëndrim të imë të dhe kam thënë atë madhe. Kush ka shenjat, që ta kuptojnë pak astrologi. Po. Kush ka shenjat, shenjën për balni. Po. Kanë ashendente në dy. Hënën tre në shenjën e peshqive, çdo lloj shenje tjetër, o lidhen ose kanë grindje për ngrindje dashurie. Atëherë. Po të vëmë re, peshqit kanë bërë shumë, nuk jo ka dhuruar askush peshqive, e kanë krijuar vetë janë intuitiv. Dhe është një moment fantastik, është një moment ideal për ta sepse do bëjnë dhe i punë të dytë të tyre, ku është momenti i duhur mbas datës 14 deri më datën 28, ku është aja dhe zhëja, do shikoni edhe diçka e madhe që do ndodhi tek peshqit dhe mundësitë që kanë. Por do të kenë shumë kujdes me virgjëreshtë dhe diçit të dytë, sepse e kanë përballë. Urdhoku e kanë. Jo se e thot Jorgo, po e thot mrokla i themu kësaj. Mrokla s'ka pra, skop. Ja, ja ku e kemi. Kush dojnë ta kuptoj unë, dhe kush dojnë të nëzitoj se përsa ka të bëjshu me këtë gjatë. Por dhe është mësia. Dhe qështë që kanë të bëjnë mund ngrinden. Dashuria po dashuria. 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 Nuk njëlen asë njëherë pa të da... Janë gjithë më të dërruar. E mje. A, mor, bled mane, mor. Kuptoja, atere me Jorgon sot. Mbyllim trotuarin, ishte brillant, më pëlqeve. Ishte gjithçka për trotuarin në YouTube, dashur miq. Faleminderit që ishit me ne. Ja vështirë ju presim, me ne vinë ndoshtë.